Grupimi Ali Beaj do të bëhet me selitë re pasi në godinën ekzistuese ndodhet grupi i Sali Berishës. Gazmend Bardhi thotë se PD nuk do të përsërisë dhunën e 8 janarit në Selim Blu dhe për këtë arsye do të zhvendoset në një tjetër ambient. Bardhi thekson se PD zyrtare është vendosur në një godinë private pranë kryesisë së kuvendit. Deputeti konfirmon se pas zgjedhjeve të 14 majit, PD do të hyjë në një proces të thellë të ristrukturimit dhe riorganizimit, gjë që ai preferon ta shohë si proces të gjithë demokratëve të pandarë në grupime.